Motër më ka thënë, ke fut djalin dhe moj. Ore, për atë jam shumë kundër. Kush ato tha që se kush ato tha që se kam pru kodin e babës Marlonit moj. Ju ma keni Po sa po s'ke drejt më ma përdor ti mu djalin, me më thënë, e me fut në dhe djalin e ke fut në dhe. Për Ben, është Ose me më thënë djalin, ta ti not djalit ato që më ke thënë ti mu. O Nikol. Po ja pra, këto ka baja plera. Po lere tani si ndjehet baba jot, unë e di se unë e di se kush e ka pru, e për çfarë e ka pru. Prandaj dhe flas kështu siç flas për veten time se e po, po, pra, po mbaj mbaj që ja ky është qëndrimi që dua ti mua pse s'mbaj qëndrim. Ja, a mbaj qëndrim ti tani, do të futem ty unë ik mbaj qëndrim, shko atje tani dhe bjeri atyre. Jo mi goc, jo, bëj çfarë duash. Por ajo hëngri nga ajo, që përdoret nga ajo, Senaldoja. Njerëzit që ju, njerëzit që ti sjell këtu për për të fut mua në intimidim, pra shokët e ku di unë se çfarë. Unë mos t'i përdor kundra, patjetër. Por ama, kur unë nuk sjell askënd këtu, ti më sjell grun këtu. Po ajo që thotë që insinuon që ti i nda me grun. Ajo, atje, që s'ka marrë përgjegjësi. Një sekond, një sekond, nuk thuhet ti do ndahesh nga gruaja, ti do ndahesh. Ke dal, ke dal, haptas. Thuhet se është puna juaj. Ke dal, haptas. Për fëmijën tatë, ja. për gruan aty. Ja. Ti po gënjeshtron për fëmijën tatë, imagjino sa ordinere. Çka kam thënë për fëmijën tim? Shko mor ordiner se nuk kam plan me fol me ty. Çka gënjeshtër të bën? Me rrugacën e me rrugacën. Ti që prish çdo lloj familje shqiptare, sidomos ato tujat. Emrin edhe vjet, i ke rrajt. Ti je një rrugaç ordiner. Kush janë ato? Ja ça je ti. Ti i përket rrugës. E kanë ditë shumë mirë kur të kanë lënë rrugë që i përket rrugës. Ti më ti, ti, tezja jote. Ti në rrugë. Turp e faqja zezë për tezën ti që ta kanë që ta kanë pru këtu. Kupton? Tezën tane ti. Nuk kanë qenë budallenj që të kanë lënë rrugë. Familje, ti ai që fol për familje për teze. Ti. Nuk kanë qenë budallenj që të kanë lënë rrugë. Ti ai që fol për familje. Ti i përket rrugës. Ti i përket rrugës. Puna Me këto veprime, me këto veprime, në jetë, në jetë nga fatkeqësitë, ti mëson, nga jetë, në jetë, ti gjitha këto që i ke pagu, do i paguash. Nëse të bin fatkeqësitë, mëson, ti nuk bëhet fatkeqësia e jetës tate. Me shumë gjana që do hupësh, me emisione që kishe ti plan, kaq ke me bërë, ti s'ke me pas as lloj njerëzish që kanë me t'ndjek ty. Ka me pas njerëz, dhe ti ka me pas njerëz që kanë të vështirë. E pandershme, ti je rrugaç. Për të met në një lojë, se për ta fitu s'ke shans për ta fitu. Ti zonjë, çka nuk ke ba? Ti ke shit veten me u fut në krevat me Mirin, tani ti po shit veten për të qenë në një marrëdhënie me Gimbën.